për të shënuar ditën e të mbijetuarve të dhunës seksuale gjatë luftës në Kosovë. Në këtë ditë, të gjithë qytetarët e Republikës sonë reflektojnë mbi vuajtjet dhe shprehim solidaritetin tonë me gjithë ata që kanë përjetuar këtë tragjedi njerëzore. E fuqishëm të mbijetuarave dhe propozuam që 14 prilli të shënohet zyrtarisht si një akt i përhershëm i kujtesës sonë dhe i solidaritetit tonë. Shënimi i 14 prillit është më shumë se sa thirrje për drejtësi. Është një deklaratë e fortë e solidaritetit ndërnjerëzor me të mbijetuarat dhe të mbijetuarit, si dhe një kujtim i përhershëm, i forcës, i guximit dhe i rezistencës së tyre në ballafaqim me dhunën. Në këtë ditë, ne ngrisim zërin për drejtësi për të gjitha viktimat e dhunës seksuale gjatë luftës në Kosovë, por edhe në vendet të tjera të botës. Drejtësia nuk do të jetë e plotë derisa kriminalët nuk ballafaqohen me përgjegjësi për veprat e tyre. Le të bashkohemi sot prandaj në këtë thirrje të përbashkët për solidaritet dhe drejtësi. Le të bëhemi zëri i tyre dhe të sigurohemi se historia e tyre nuk do të harrohet kurr dhe nuk do të përsëritet kurr. Të nderuar të pranishëm, guximi dhe forca e të mbijetuarve të dhunës seksuale në luftën e Kosovës janë burime frymëzimi për të gjithë ne. Ato kanë shfaqur rezistencë dhe vullnet të pashoqë për të luftuar për drejtësi, pavarësisht sfidave të mëdha dhe vuajtjeve të jashtëzakonshme. Kurajoja e tyre është një dritare e shpresës për brezat e ardhshëm, një frymëzim për të rinjtë e sotëm dhe një shembull për mbijetesën e gjithë atyre që vuajnë për shkak të padrejtësive dhe krimeve makabre që ende vazhdojnë të kryhen në vende të ndryshme të botës. Gjurmët e krimeve të dhunës seksuale të kryera nga ushtria e policia serbe në luftën e fundit në Kosovë vazhdojnë të rëndojnë edhe sot jetën e qytetarëve tanë pas gati 25 vite pas luftës. Epoka që i dëmshëm është edhe fakti se krimet të tilla vazhdojnë të kryhen sot gjithandej në luftra e konflikte në përbot, nga Ukraina e deri tek lindja e mesme e shumë e shumë vatra të tjera të konfliktit. Për të bërë thirrje për t'i dhënë fund praktikave të tilla të tmerrshme të shkeljes së të drejtave më themelore të njeriut, si dhe për të mobilizuar e sensibilizuar gjithë opinionin publik, edicioni i dytë i forumit ndërkombëtar për gratë, paqen dhe sigurinë do të ketë pikrisht temë bashkë çështjen e dhunës seksuale në kohë lufte. Siç e dini, dhimbja e Kosovës është e madhe, nga se gjatë luftës së fundit janë dhunuar rreth 20.000 gra nga ana e forcave të regjimit gjenocidal të Serbisë. Në këtë ditë, si presidente e vendit, ju them se ato janë heroinat tona, ndaj edhe monumenti prapa nesh është ngritur për to, si personifikim i qëndresës dhe i fuqisë së tyre për të ecur përpara. Vasfije Krasniqi dhe Shyrete Sulejmani janë dy nga këto gra që kanë thyer stigmën, ndaj kjo ditë është shenjë respekti ndaj guximit të tyre, sikurse edhe dëshmi e përkushtimit tonë për të punuar pa ndalur që autorët e krimeve të tilla të vijnë para drejtësisë. Kjo ditë shënohet një ditë para hapjes së edicionit të dytë forumit ndërkombëtar për gratë, paqen dhe sigurinë, i cili është përcaktuar pikrisht të mbahet në javën kur Kosova e përkujton ditën që i dedikohet mbijetuarave. Nesër, në Prishtinë do të bashkohen përfaqësues nga më shumë se 40 shtete anëkënd botës. Lider nga rajoni dhe bota, ekspert, akademik, kampion të agjendës për gratë, paqen dhe sigurinë, gazetare përfaqësues të shoqërisë civile, do të diskutojnë për përkushtimin e palohatur për të ndërtuar sisteme në mbështetje të mbijetuarve të dhunës seksuale, si dhe për guximin e tyre për ta ndryshuar botën e për ta luftuar stigmën dhe për të fuqizuar rolin e tyre në luftë për drejtësi. Forumi për gratë, paqen dhe sigurinë është një platformë që i dedikohet fuqizimit të zërave të grave dhe rolit vetëndimtar të cilat ato luajnë në ndërtimin e paqes, në zgjidhjen e konflikteve dhe përpjekjet për rindërtim pas luftës si dhe në sektorin e sigurisë. Si i tillë, ky forum është gërshetim i të kaluarës sonë me të ardhmen. Prandaj, përveç trajtimit të pasojave të luftës, ndërtimit të sistemeve për të mbështetur të mbijetuarit, fuqizimin e rolit të grave në proceset e dialogut e shumë tema të tjera, në forum si vjet do trajtohet edhe tema e sigurisë klimatike, një nga shqetësimet kryesore anëmbam botës, për shkak pikrisht vajzat dhe gratë janë grupin më i afektuar nga pasojat e dëmshme të ndryshimeve klimatike.
Nga ky forum duam të përqoj mesajin e qartë se pa gratë dhe vajzat në vendimarje nuk ka paqe e as siguri të qëndrueshme. Së bashku ne mund të ndërtojmë një botë më të drejtë dhe më gjithëpërfshirëse. Andaj uftojmë të gjitha mediave prezente dhe të tjerave që nuk janë sot këtu, që të na bashkohen që nga nesër në punimet dy ditore të forumit ndërkombëtar për gratë, paqen dhe sigurinë. Faleminderit shumë, fjalën tani ja kaloj zonjës Vasfie Krasniqi. Faleminderit e nderuar presidente. Me të vërtetë është shumë vështirë se më të adresu ty si presidente se je të bë shumë punë të mirë për neve viktimave. Kjo ditë për mu është me plot emocione. Pikërisht para 25 vite pothuajse se këtë njëjtën orë unë u morra nga shtëpia ime dhe më dërguan në, se të thëmë, në fshatin e armiko të matë matë, në babi mëvës. E të mirë atë ndodhe, edhe në luta të shëtë me vrasin, për ata nuk me vrasin. Ta nëse të kërështu, do të vuash ma shumë. Edhe fjallë e dytë, ta nëse mos i të rego asë kuj që ka kemi bo, se vina prapë. Ta nëse të jemë krenore, që jemë këtë para gjithë juve, edhe e thëmë të vërtetën se qka ka ndodhë, në atë ditë, në babi mos, edhe të kom presidentin tonë që për në mbron, neve, për në përkro, dhe të gjitha ju falënderit. Ja kaloj tani fjallën zonjës shyretës Tahiri Sulejmani. E nderuara presidente Vjosa Osmani, të nderuar të praneshëm dhe ju miq të dashur të medjave. Jemi mbledhur këtu sot për të shënuar 14 prillin, ditën memoriale të mbijetuarëve të dhunës seksuale gjatë luftës në Kosovë. Kjo ditë ka një domethënie të veçantë për ne, të mbijeturit e dhunës seksuale, sepse në këtë ditë kujtojmë sakrificën, vuajtjen dhe dhimbjen e mira të mbjetuarve. Muaj i prelli vitit 1999 ndryshoj rrënësisht jetën time dhe të mirave të mbjetuarve të tjerë. Për 20 vite kam djerë nevojen për të mbuluar në heshtje të vërtetën e dhimshme. Për të harosh vuajtjet ka qenë e vështirë dhe t'i kujtojsh ato edhe me rëndë. Para se të trokas publikisht në dyert e drejtësis, kam djerë edhe unë, si gjdoj mbjetuar tjetër, frikën dhe paragjykimin e shoqëris dhe e di se ende shumë e shumë të mbjetuar për balën me sting dhe tërp për një krim të kryer jo prej tyre, por ndajtyre. Stigma dhe paragjykimet janë barriera të mëdha që pengojnë të mbjetuarit të plasin lirisht për nevojat e tyre dhe kërkojnë drejtësi. Për shkak të kësaj, të mbijetuarit janë të dënuar të vuajnë në heshtje dhe izolim. Ndërkohë që autorët ecin të lirë duke mos u përballur kur me pasojat e veprimeve të tyre. Ndërsa ne paraqitemi të ndërtojmë një shoqëri të drejtë dhe të barabartë, është e rëndësishme që ne të gjithë të bashkëpunojmë për të luftuar këto paragjykime dhe për të ndihmuar të mbijetuarit të ndjehen të mbështetur dhe të dëgjuar dhe të inkuajruar në çështjen e drejtësisë. E nderuara presidente Osmani, ju falenderoj thellësisht që mundësuat zyrtarizimin e 14 prillit si ditën e mbijetuarve të dhunës seksuale gjatë luftës në Kosovë. Si e mbijetuar e ndjej thellësisht vlerën e kësaj iniciative që përfaqëson një hap të rëndësishëm drejt një shoqërie më të drejtë dhe më të mirë për të gjithë. Falenderoj edhe organizatat joqeveritare që në vazhdimësi kanë avokuar për zyrtarizimin e kësaj date dhe që për mua ka qenë mbështetje e jashtëzakonshme në rrugëtimin tim nga pozicioni i viktimës drejt shërimit dhe fuqizimit si e mbjetuar. Mesazhi im për ju që jeni këtu dhe të tjerët
që po na ndjekin në media është, ju lutem, dëgjoni të mbijetuarit e luftës, besoni dhe përhapni të vërtetën e tyre. Mbështetni ata, duke luftuar para gjykimit, duke nxjerrë në pa përvojat, nevojat dhe të drejtat e tyre. Vetëm në këtë mënyrë, secili prej nesh do të ndihemi të barabartë, të dinjitetshëm dhe të lirë për të kërkuar drejtësi. Ju faleminderit. Faleminderit shumë, këtu edhe përmbyllim këtë konferencë për media.